Në pjesën e seancës të deklarimeve jashtëtrendit të ditës, deputeti i lëvizjes vetëvendosje me Fail Bajçinovci, deklaratën e kryetarit të LDK-s Isa Mustafa, lidhur me arrestimin e nënkryetarit të kësaj partie Haki Rugova, e quajti sulm ndaj sistemit të drejtësisë. Në minutën e parë të kësaj konference vrejet një sulm brutal kundër sistemit të drejtësisë. Nga ana një kryetari të një partie që qeveris me vendin. E që për neve është e papranueshme një ndërhyrje e tillë. Kurse nga ana tjetër, tentuat që rasti të dërgohet në prokurori speciale, sepse është vendi ku Haki Rugova duhet të jetohet për të mos u hetuar. Pse LDK-ja kërkon që ky rast të shkojë në prokurori speciale? A ndoshta pse ish këshilltari një ministre të LDK-së së dhe u dheqat prokuroria, po si është puna? Kryeministër, mos harro. Hakia ta ka dhonë këtë karrik, askush tjetër. Burimi krijimit të kësaj qeveri është Hakia dhe kloni i tij. Pra kur mësue se kjo qeveri nuk është e korruptuar sepse shefi yt është i till. Prandaj jeni kryeministër që nuk ju pyet askush, jeni kukull ku bateria të mbon Hakiu me hakitë të tjerë, japni dorëheqje e shkojmë në zgjedhje dhe ja kthejmë dinitetin këtij vendi. Reagoi shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi. Më duk që parafolësi ishte pak si emocionum, e kesh marrë me pasion të të prumë, jetën e deputetit dhe urdhrat e partijës, po gjithsesi institucionet e drejtësisë dhe shtetis drejtës janë institucionet pavarura. Prandaj mendoj se instrumentalizimi politik qoftaj në nivel kuvendi apo në nivele tjera është i parësyshëm. Shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Recep Selimi kritikoi qeverin për zvoglim të buxhetit të forcës së sigurisë së Kosovës. Në raport me nevojat, edhe me planin gjithëpërfshirës të tranzicionit, ju keni bërë shkurtime për 3 vitet e ardhshme. Për 2021-ën 28 milion, për 2022-ën 33 milion, për 2023-ën 34 milion. Që në total bëjnë për mi 97 milion, pra në raport me nevoja dhe me planin gjithë përfshirës të tranzicionit. U përgjigj kryeministri Avdulla Hoti. Në përputhje me këtë plan, buxheti do tjetë plotësisht si pas kërkesave dhe nevojave që ka FSK. Nuk do të ketë shkurtime buxhetore për të realizu planin e tranzicionit të FSK. Deputetja e vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila kërkoi sqarime nga kryeministri Avdulla Hoti lidhur me zotimin e tij në Washington për mini Schengenin Ballkanik. Cila do të jetë qasja e Kosovës kur qëndrimet tuaja kanë ndryshu, në përmbajtje kanë ndryshu, jo politikisht, në përmbajtje për tema ekonomike të cilat ndërlidhen me mini Schengenin. Cila është garanca që ajo që farna thuani ju këtu kur shkoni atje prap do të ndryshoni? Ato që mund të garantoj është që Kosova do të merë pjesën këtë nismë vetëm si palë e barabartë. Unë nuk i ndroj pozicionet, ti e di mirë këto, po ti sarë që i ndrojnë ulset, i ndrojnë pozicionet e tua. Deputetja Kusari Lila ironizoi në adresë të Ministrit të Tregtisë dhe të Industrisë Vesel Krasniqi për mos praninë e tij në seancë. Ministri si duket i ka dalë prej qefit edhe kryeministri edhe qeveria se prej se e kalë shumë ledhjen e qeverisë e në kalume e ka ardhë veç një herë edhe atëherë kur erdhe ngriti prej karikes vetë ministri a jashtme dhe mos po vjenë. Deputeti nga radhët e AK-s Arber Tolaj ngriti shqetësimin për të dhënat e proklamuara nga Oda e Farmacistëve të Kosovës, të cilat dëshmojnë se qytetarët paguajnë për barna miliona euro më shumë se sa vendet e rajonit. Qytetarët e Kosovës po paguajnë 10 milion euro shtesë më tepër se sa qytetarët e vendeve në rajon, pikërisht për të njëjtat barna. Kurse në anën tjetër edhe shteti i Kosovës po shpenzon më tepër dikun rreth 6 milion euro më tepër përmes çmimeve abuzive të bornave. Kjo ndodhet për shkak se në vend nuk kemi unifikim të përbashkët të çmimit të bornave nga lista esenciale. Kuvendi i Kosovës nderoi me një minut heshtje heroin e Kosovës Adrian Krasniqi në përvjetorin e rënjes së tij. Lavdi. Lavdi.